Fondacioni Ana Zëri Shpresës vion traditën e bukur të organizimit të festave të ditëlindjeve dhe aktiviteteve të përditshme, edukative dhe argëtuese. Kjo martë ka shënuar 23 vjetorin e ditëlindjes për pjestarin e këtij fondacioni, Anton Pecaj. Nëna e tij Diela shprehet e gëzuar që djali i saj ndodhet mes këtyre nxënësve të fondacionit. Ajo thotë se djali i saj është përmirësuar ndjeshëm pasi është integruar me nxënësit e tjerë, por falë mbështetjes të stafit të palëllur të kësaj strehe për njerëzit me aftësi ndryshe. Sot feston 23 vjetorin e linjës. Jam shumë e gëzuar që është mes të nxënësve të mrekullueshëm të fondacionit, që e falenderoj nga zemra gjithë stafin, shefen, komplet fondacioni Nana. Jam shumë mirë njohë se për gjithë çka bëjnë për këta fëmijë. Është përmirësu, se ditë se në ku është me kolektiv, është maj, gëzushem, gjithë ditë jenë me qefës në shkollë, gjithë nade, është shumë i gëzushem. Falenderoj nga zemra, tanë mësusat dhe përthanë bëjnë tepër për të thamë drejten. Diela thot se është mirë njohë se këti fondacioni, pasi në këto vite asnjëherë nuk ka gjetur mbështetjen tek shteti. Nuk ka shumë shtetje për këta fëmijë, thamë drejten. Edhe për këtë është do të më vunë dorë dikush. Edhe pa tjetër që jam shumë i njohë se fondacionit tana. Sepse sa dhe në shpit, mundo është me i plëcu kushtet fëmijës, kur është me kolektivin, pa tjetër që fëmija është i fje ma i zhvillum, ka nevoj për këtë dhe i përkrahjesh. Harmonia kësaj feste, duke i qartë në sytë e këtyre pjestarve dhe prindërve të cilët shprehen mirënjohje për punën e palollur që bëjnë çdo ditë stafi fondacionit Ana Zëri Shpresës.